Ligji parashikon dy raporte, njëtë mazhorancës, njëtë opozitës, rëzojnë të dyja dhe shkon asnjëri. Ndodhi një gjë. Pas atij ndodhi një gjë e rëndësishme mbas asaj ndalimit të asaj aksionit parlament. Vula ju dha Partisë Demokratike, pa ju dha Berisha. Kalojmë ke marrëveshje. Para dhe bravo i qof. Dhe dyta e bëri këtë sa Liberisha. Vula dhe e dyta. E bëri këtë sa Liberisha, ju punoi deri në miratua kodin zgjedhor me listat mbyllur. Bravo i qof. Qofse është kjo që thua ti, qofse është kjo që thua ti, atëherë po. Dhe ishte ky komisioni xhafa që drejtësia është e kapur apo jo? Drejtësia është e kapur me këtë logjikë apo jo? Pra Edi Rama ka kapur drejtësinë dhe mbas marrëveshjes sa Liberisha dha vulën. Këtë po thua. Kemi jallë se ka kapur dhe opozitën. Po pastron këtë pas. Kjo është histori që tani se ka kapur. E prandaj po them që ai po i kput në burg. Po them që ka shumë segmente drejtësisë të kapur. Pa diskutim ka kapur, po po. Pa diskutim që ka shumë segmente kapur, po tani si ka kapur më. Prandaj ka shumë segmente drejtësisë kanë në shtëpie. Një deputet është më aktive ka në burg, 37 vjeç burri i botës, edhe tjetër lideri i opozitës tjetër e ka nën hetim dhe tjetrin e ka nën gjykim. Po të tjerët ku janë? Po si të tjerët? Ato që kanë qenë opozita vërtet, as i gjem kë me qira fjala. Ajo opozita që theti, opozita është kjo. Opozita është kjo, s'ka opozita, është kjo. Kjo është opozita. S'ka diskutim për këtë spojtë. Nuk po vetë diskutim një që kjo është opozita. Zotria tha që mduke se ka kapur dhe opozita, thash jo. Ati që i ka të kapur, ato s'ka nasi i qështë penale. Të që janë pa kapur, këto i ke dhe dhe në burë. Kjo është e vërteta. Opozita është kjo. Simptomat janë këshu. Zdojnë të letëzojnë me syzët ndryshme, letin të letëzojnë. Tani un kë ka kapur? Ka kapur Saljanin që e futin burg. Opozitën më apo Saliberishin që kanë 9 muaj shtëpi. Saljani opozitë. Apo Ilirmetin që e kanë në hetim. Po i ka kapur. Apo ka kapur Fatmir Mediun që do ta dënoi vetë. Ata po e po. Po po i ka kapur këta. Po i ka kapur. Po si ka kapur? Po ja po ta shpjegoj tani. E vetmja mënyrë që parlamenti të çlirohej që të votoj çdo lloj ligji pas një diskutimi siç ka filluar po e bën. Po e bën këto ditë do ta bëj deri në buxhetin që do vi dalin në dhjetor. Është pikërisht kjo. Të bëhet sikur paralizohet parlamenti, ndërkohë që nga ana tjetër ndihmohet majoranca të kalojë dhe ligje të diskutueshme. Absolutisht. Cili kaloi buxhetin 4 minuta. Cila rezistenca e opozitës e kalon buxhetin pa kaluar? Ligji kryesor i këtij shteti. Cili kur ka kaluar? Ligje, kur ka kaluar buxheti? Ligje dhe diskutime të tilla të tipit do vëmë ministri. Kur ka kaluar buxheti? Ne qytetarët se ku kanë mira të fshija, se kjo është rolli i opozitës. 8 vite opozita asnjëherë nuk ka 8 vite Saliberisha, 8 vite ka bërë opozita debat për ligj. Në parlament sa ajo që është në pushtet. Prandaj 8 vite të Saliberisha në qeveri, 2 vite ka marrë pjesë opozita në debatin e buxhetit. Opozita që ka më parë gazetarë, më parë në parlament nuk ndryshon në njerë. S'ka vlerë, po mos e protestoj. Cili ligj nuk kaloi Sali Berisha? Ligji po kaloi. Cili ligj nuk kaloi Edi Rama? Gjithë po them pra. Po çfarë ke mos kjo është më bëhet kurrë. Prandaj është opozita atje që ta dëgjojmë se çfarë. Patjetër, patjetër. Po kjo është që ska asnjë krizë. Do të ndryshon ca kushte. Po po jep Ramës. Nuk po flasim fare. Po flasim. Ne jemi dakord. Ne flasim. Ne jemi dakord të përfunduar çështja. Në momentin që ti kalon gjërat e rëndësishme. Bap, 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 bap. Se ja ndërprem. Mu odhët në fytë më. Kriza është e dukshme, si pas me është kjo show dhe një pjesë e madhe opozitës të kapur. E do një krye argumentin. Unë këshu e shikoj, më ti mund të shikosh në dryshe. E një të atrup që je logon dhe vullën për dës, e një të atrup që sa lja një në burg. Shkëmbim, vullë me një kokë. E doni të dytën. E doni të dytën. Po më ndezësh zjarr pastaj. Po më mirë të ndezun këtej se sa ju andej, se unë ndez më mirë. Kjo është ndezësh zjarr dhe të bësh pazar mbi lëkurën e njeriu që po vuan pa drejtësi. Ore, nuk po bëj pazarun, keni bër pazarin. Kjo është, kjo është. E do pazarin e dytë. Jo, jo. Të dytin, të dytin. Kjo është kot pastaj. Delse Liberisha dje dhe thot për 3 muaj thot do arrestojnë Gazmend Bardhin. Hopi jep sinjal drejtësisë kapeni dhe këtë. Tani pse Gazmend Bardhi? Sepse po mimo çketi. Ndihmoj dot pastaj. Po mimo lër më të flas. Lër do të japi drejtimin, jepi drejtimin bashkë pastaj. Ça them? Lër të flas. Se dhe Cako do vi kur të vi radhë. Patjetër, patjetër. Po çke më burr. E thret kauza. Mos u shqetëso. Pra, pse Delsa Liberisha çke Berdi u shkrive? Që dhe thot kapni gazin, kapni gazin, sepse Sali Berisha sipas mendimit tim konspiracionist, uroj të mos jetë. Tani në rregull. Po. Tani e vënë në thonjza mos e këta vënë ankohen. Nuk ua fal këtyre që donin të merrnin partinë. E ka problem dhe koka e tjetër që do bjerë është e Gazbardhi do ta shikoni këtë. Prandaj unë mendoj që dhe opozita është e kapur. E vetmja gjë që s'është e kapur mund të jetë një apo dy komunitetet fetare, po dhe ata shumë shpejt do kapen tani nga Edi Rama dhe nga majorancë. Kur ngrejën atë komunitetin fetar musliman paralel. Ata e kanë kapur pra. Po pra, jo kanë bërë paralelin tani. Po pra, po, dhe Bektashi do japim xhamin Erdogan. Tashi po edhe një dek të protestantizmit e kanë kapur, se janë bërë gjysmat e pastorëve me PS-n. Gjysmat e po me PD-n. Ju keni kapur atë Akilin, ata kanë kapur atë Mirin. Po. Pra s'ka lëm priftërin pastor Hoxh Baba ka kapur të dy anët. Dhe
është një përpjekje e fundit, por nuk do ta them tani se s'duam ta dekonspirojmë para kohe. Pra, ky është mendimi im që përveç ndonjë njeriu që realisht e beson kauzën deri në fund, shumica e opozitës jo vetëm që s'po krijon asnjë krizë, por po i bën shërbimin më të madh Edi Ramës me këtë lloj show që po bëj sot. Dhe pyetja është pse vazhdon ta arrestoj Edi Rama opozitën, në pakën ta lërë aty. I duhet për show, më që ka kaq fasadë. I thot Berisha më këtë do arrestoj. Se kjo për show, kjo i rrit artikulimin në drejtë opozitës. I thot Berisha këtë do arrestoj. I duhen dhe Berishës arrestime. Domethën Berisha ka çmend deri në pikën se ai ka thënë më futet mua një 9 muaj shtëpi. Po, po, po. Edhe i thot tani kap gazbarë. Kjo është analizë, unë dorëzohem valla me të drejtë. Dorëzohesh atë. Tek këtu nuk shkoj dot, domethën. Shkoj unë edhe më shumë. Ai edhe vet sakrifikohet, po ja futet te Saljani. Po, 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 gazit, Saljani mbaroi punë. Ti djalli vet se pas kemi gaz bardhin tani. Gazi. Po për të duke dëgjuar Berishën dietë që tha për 3 muaj arreston gazin. Po që nga i tmerrshëm. Kështu që i duhet dhe gazi të tavë. Po them ta mbajmë për te humanit, ta mbajmë analizën te ato që shohim dhe ato që pson qytetari, që është keq qeverisja. Qytetari është rahat. Dhe që është vendosja e disa precedente që janë të rrezikshme, që kjo e Saljanit është më të mërshme. Realisht e kanë përjetuar shumë keq personalisht. Dhe jo vetëm për pse e njoh zotrin. Po për realisht për precedentin, mos e ne un kam qenë 7 vjeç kur ndrua regjimi dhe kam gjuar për nenin e 55. Po që të kthehej koha që më në mënyrë më mazokiste. Njëta trup që ju dha juve vulën, ajo trup e dënoi me 55. As ti intereson kur është për vulën. Un nuk arrestohet Saljani ti intereson. Un nuk e vë. Kur jepet vula nuk ti intereson. Fatin personal, dramën personale të një njeriu me andralla politike. Është pjesë e pazarëve politike. Sepse këtu është ai, un jam atë që më mirë 99% 99% pazarëve politike se sa një i pafajshëm brenda dhe këtu kemi realisht një i pafajshëm brenda dhe ish ministër e brendshëm. Gjithë vllajëve të kriminalit kemi të lirë. Dhe kemi edhe të ndershëm dhe kemi edhe kryet komisionet këtë maskarajn që do duhet bëj drejtësinë. Do vë. Ka turp më të madh. Dhe ne flasim u doj sot doj pema ke ministria. Po kjo s'ka, po s'ka. Do vë gazi, thuajni gazi. Po ta hajde gazi më të bëni gazi me konspiracion të hajde. Gazit, të tha Berisha, po jo. Bur. Po ne nuk flasim për atë, unë tha, unë citova këtu. Unë se çash fat, sa çash fat mirë xhapi, unë nuk e di. E kam parë dokumentarin që ka Top Story në Top Channel, që ishte të tmerr, na tregonte për njëri që puste mish njeriu me dar dhe ka deklaruar dëshmitare se nuk u dha natën e nuk u dha plotë. Ka një dëshmi aty të një njeriu që thotë ma ka kaput mishin me dar, ku ishte po fuajën gazit të rratisë. Dhe ky njeriu që mbështeste kokën ke gjoksë Enver Hoxhës, na ditë sot reformatori reformës drejtësi dhe kjo është reforma drejtësi që duan qytetarët. Dakor, po. Tani, jo, pra, meqense jo, pra, culli do mlesh, jo, jo, ne që pajtohet paktën ti themi që se kjo gjëja nuk shkon dhe pikë. Bashkimi i kësaj të, domethënë këtu pasaj është problemi sepse pse pra pas gjithë këtyre gjërave të drejta që the. Dhe pse opozitën e mbështesin kaq pak qytetar. Dhe pse ti ngrej gjithë këtë histori dhe pastaj nuk bën as mosbindje civile, bën një protestë zakonshme kombëtare. Sepse ti bashkon këtë të kauzën e drejtë të Saljanit, këtë dënimin skandaloz të Saljanit, me qeverin teknike, me procesin e Metës, me procesin e Berishës, bashkon disa kauza bashkë, të që në atë mënyrë që qytetarët ty nuk të binden, pastaj nuk të bashkohen, pra këtu është një problem. Është dram personale në njeriu. Jo, nuk është dram personale, është fenomen që rrezikon gjithë secilin për ne. Unë rrezikoj zotëri jam gjithë. Po sigurisht, mos sigurisht, patjetër e kemi thënë atë këtu. Dhe Rion Velia nuk ka. Po ti bashkon të gjitha bashkë. Se më akuzon për shpifje mua, një sekond. Më ka bërë padi penale, mua Rion Velia, më akuzon për shpifje, di pse? Me akuza kryesore është në këtë moment i paditur Bledian Koka pyet personin fjalë, a i një Orion Veliajn? Dhe kjo pyetje mua më bëndësisohet që shpifja. Është dekriminalizuar shpifja. Ka përfunduar dhe Edi Rama dele thot me paturpsin ditën që u dënua Saljani. Asnjë socialist thoshte nuk ka paditur asnjë gazetar. Gazetar. Ja ku jam unë.